Përshëndetje nxënës të dashur, jam simtancia fizikës Nazife Majkovci, njësia përkitor mësimore është shpejtësia e valëve, nga tema mësimit lëkundjet dhe valët. Do e shqyrtojmë rastin e përhapjes së valës në një mjedis elastik. Në një mjedis të tillë, burimi i valëve zhvillon lëkundje harmonike, çdo njëra nga grimcat të cila ka arritur vala, fillon të kryej lëkundje me të njëjtën frekuencë si edhe vetë burimi i valës. Pra, vala që është krijuar i ka të gjitha karakteristikat e burimit, frekuencën F, periudën T dhe amplitudën A. Nëse shpejtësia e përhapjes së valës është V, për kohën T, vala përshkon rrugën lambda, e cila është e barabart me gjatësinë valore. Pra, kemi lambda është e barabart me shpejtësinë herë T. Nga formula si përme fitojmë shprejen për shpejtësi të valës. Shpejtësia është e barabart me lambda thyë për të e barabart me lambda herë frekuencën. Valën në mënyrë grafike mund të paraqesim në përmjet një lakorje të njohur me emrin sinusoide ose me të ashtu quajturat via të valës së shihet në figurë. Valet kanë shpejtësi dhe masë të ujit që bartin ato, pra kanë energji kinetike. Mirë po për shkak të veprimit të forcës elastike të mjedisit, vala ka edhe energji potenciale. Që të dyja këto lloje të energjisë paraqesin energjinë mekanike të valëve. E e barabart me EK plus EP. Dihet se energjia kinetike sipas definicionit është EK e barabart me 1 thyë për D, masa herë shpejtësia në katror. Ndërsa energjia potenciale e grimcave në mjedis elastik është EP e barabart me 1 thyë për D, K herë X katror. Ku K-ja është koeficienti i elasticitetit të mjedisit, ndërsa X-i është zhvendosja e grimcës nga pozicioni ekuilibrus, amplituda. Shihet qartë se energjia e valëve është në përpjestim të drejtë me katrorin e shpejtësisë dhe të amplitudës së valës. Shikoni figurën e dhënë. Në të shihet një skitar i cili lëviz para një vale shumë të madhe uji. E tërë kjo sasi e ujit, nëse do të agudiste në një ur apo në një ndërtesë në bregdet, me siguri do të arzonte. Forcën shkatruse të energjisë së valëve, njerëzimi e përjetoi dhe fatkeqësisht e pagoi me numër të madh viktimash nga valët e tsunamit, siç shihet në figurë. Ai filloi si tërmet nën ujor me mijëra kilometra larg nga bregdeti. Valet e shkaktuara nga tërmeti në të hapur ishin të vogla, vetëm 1 metër largësi. Mirë po, duke ju afruar bregdetit, largësia atyre dukshëm zmadhoi dhe në bregdet ishin më të larta se vetë ndërtesa. Ato valë të futurishme shkatruan çdo gjë para vetes në tër bregdetin. Nxënës së dashur, faleminderit për vëmendjen tuaj, deri në takimin tonë të radhës, mbishim me shëndet.